Jemi bashkë në pjesën e tretë dhe të fundit dhe e kishim tek masat e net. Nga që ti je kategorik dhe je agresiv në luftën për mbrojtjen e mjedisit. Pra është vetëm agresion që ti mund të pranosh. Kështu the që parë. Unë kam pasur ndër kur isha i vogël tisha te tabela nderit për pastërti, se ka qenë tabela nderit për mësime, po. Për pastërti, për mësime isha te pastërtia s'po e kapja dot, më lutem. Ja, me të dhe shpër blimit, dhe të motivimit. Për të mund s'kam, në ca gjëra ishën pozitive dhe vullnetarizmin dhe ca gjëra. Tjetër punë që u kish përdorën dhe u kish frytzuan. Se shumë vepra që u bën atyre, se u bën me punë vullnetare dhe s'kishën për të bërë kur. Me këtë sistem që jemi, as kam për të bërë. Qofte kuruta, qofte hidrocentrale, qofte rrugë, qofte elektrifikim. Në atë kohë jam bërë, nuk jam bërë tani, më kupton? Kështu që është e tepërt të flasim me mlef kundra vullnetarizmit. Në gjithë botën ka vullnetarizëm që funksionon normalisht, jo me detyrim, por që stimujt këto janë. Gjithon qytetar nderi është një stimul për ato qytetarin që sillet siç duhet, se është një stem, se është një dekorat, se është një titull që ti merr. E kthen qyteti vëmendjen tek ty dhe të nxit. Bëhesh ambicioz. Po ajo që është e domosdoshme sot është që çdo lagje të ketë atë qendrën komunitare që merret në organizimin e këtyre gjërave, promovon ata qytetarët model dhe në një farë mënyre dhe denoncon ata qytetarët e dëmshëm. Qytetarët që zën hapësirat publike për esap vetë, qytetarët që jetin mbeturinat nga balkoni, qytetarët që shgaravisin, në sot ka e shumë probleme në lagje sa mosket administratori nuk i del dot për zot. Shu që do pa tjetër qëto lagje të ketë qëndrën e vetë komunitare me një person që është situash me kod plot dhe pastaj me aktivist dhe me vullnetarë pjesën tjetër. Stimuj duen pa tjetër. Do me thënë, njerëzit sot shumë gjëra që i bëjnë pa pages, i bëjnë mënyrë vullnetare, dhe minimumi që do merrnin mbrapsht do ishte një falënderim, mirënjohje në si thua nivele pak më të promovuara, qoftë nga një punonjës bashkie, nga kryetari i bashkisë, qoftë edhe nga politikanë, ministra apo gjëra që të promovojnë modelet pozitive. Ajo që më bën përshtypje, jetë mira, është që gjithë njerëzit e dinë, pra gjithë njerëzit duan të jetojnë në një mjedis të pastër. Të gjithë njerëzit duan të kursejnë, të gjithë njerëzit duan të kenë, madje kur shkojnë të bëjnë blerjet e tyre, për energjinë, për gjitha thonë, se unë asë nuk i kuptoj shumë mirë ato, jo, a, jo modeli kështu, jo modeli ashtu. Pra, pritshmërit për jetën, për jetes më të mirë, e kanë. Nuk është se nuk e kanë. Nuk besoj se ka njëri që thotë, unë vdes të shpenzoj kotë. Po se kuptoj pse nuk e bëjnë. Dhe aja që është me bukur është se dhe kur bëjmë nismë ne, janë të parët ata personat që duan të jetojnë bukur, për që s'bëjnë asi gjë, po vetë me ndosim, janë të parë që thonë, po pëse duke bërët kështu, se na kërkojnë logarita, bëjmë në mënyrën më perfekte, por si që pëthosht e ne di, ndalem të vullnetarizmi, sepse kur ne themi që jemi vullnetar, kemi organizuar një aktivitet si ore tokës që ka një punë kolosale, 3 mujore, rrjeshe, jemi marrë me përgatitjet, është bërë vullnetarisht, jo vetëm Tiranë, por gjithë qytetet, është i qikë edhe, përveç se nuk kemi marrë atë stimulin që bravo, o kuptimin që i lumt, kemi raste që kanë marrë edhe ndëshkim në punë, sepse nuk e besojnë që kanë punuar vullnetarisht për orën e tokës, mendojnë që kanë marrë një pagesë dhe duhet të heqin dy ditë punë, një punonjës që punon në arsim, sepse ka bërë orën e tokës në një qytet. Dhe këto janë ngjarje që ndodhin vetëm në Shqipëri, dhe që është për të ardhur keq, që më vjen që të nxisim në vullnetarizmin, bëhemi edhe pengesë për vullnetarët. Dhe thotë që ndonjëherë nuk na beson njëri që ne me të vërtet duam të ndryshojmë vendin ku jemi, ambientin ku jetojmë, më gjatë lagjes, qytetin, vendin përgjithësi, por zësha është vullnetarizmi një përvojë pune që ti të nje, të kalidurimin, të zgjeron networkun, të rrjetin e njerëz të njohur, edhe pse është një punë papaguar. Po. Të tre këtu i kam njohur fal orës tokës. Edhe të tjerë po ashtu. Por ajo që unë do përçoja tek vetëm një aktivitet vullnetarizmi njohet tre njerëz më shumë edhe apo shumë të tjerë që mund të jenë jashtë kësaj studioje. Po. Por ajo që do përçoja në lidhje me të njohurit, më humbi tani filli se çfarë do të thoja. Po thoja që a është puna vullnetare një përvojë pune e cila të mëson? Të jep përvojë. Nuk të kuptim. Se unë jam gjithmonë e fokusuar në të se qarë ato do përfitojnë. Mm-hmm. Unë jam për ata. Nxënësit, mm-hmm. Ideja e qarë ato përfitojnë, jo vetëm ideja të pastruarit në rastin e komunitetit, eliminon të marrit pjesë. Eliminon risjet. Po,
ku diun, përdorimin e drogës, alkoolit, duhanit. Patjetër, ato kanë me çfarë të merren, ajo pjesa po. Kalojnë kohën ato kohë të lirë, pse mos ta kalojnë me punë vullnetare, pse të rrinë kafesh, okay, edhe kjo pjesa besoj është e pranueshme. Tjetër që më çon të mendoj se pse i duhet atyre vullnetarizmi. Un i njoh ato sepse të njohurit e nxënësit vetëm në ato 45 minutëshin që ti jep dhe për cilë mësim, ato njohin edhe njëri tjetëri më mirë. Njohin, arrin të njohin tek njëri tjetëri edhe të vetja e vetë sa mund t'jenë bashkëpunues me njëri tjetëri. Socializohen, po bashkëpunues edhe me njëri tjetërin sepse gjërat bëhen bashkë. Kush mund ketë pastaj pse jo edhe një frym lideri ndërto. Dikush mund duket ndryshe, më mirë, arrit të njohë edhe vetën. Dikush ka aftësi organizative, dikush komunikuese më shumë. Po. Edhe ndikojnë të njëri tjetër pastaj. Është prakticitet shumë i mirë që i vlen me të vërtet shumë. Për shembull, Katja, personat nxënësit që merren me një aktivitet jashtëshkollor përveç kursit të frëngjisht të gjermanisë, matematikës, fizikës, teknologjisë së informacionit dhe gjithë të tjera me radhë, që po ne 17, i numërova mirë? Numërova? Edhe bëj lehtë. Për këto ju del koha kalamajve, duhet mësojnë. Kurse kur vjen puna për të bërë një aktivitet jashtëshkollor, prindrit janë me variantin që se do lesh mësimet pas dore. Në fakt, a konsiderohet kjo si pjesë shlodhje ose si pjesë rëshqitje nga detyrimet e tjera që ka një gjë në zonën e shkollës? E mendojnë këto prindrit e shokëve, të shoqeve? Absolutisht po. Jo vetëm që pastaj ambasadorin e parë, po flasim përgjithësi. Jo vetëm që është një mënyrë që me anë të cilës mbrojmë mjedisin, po ndihemi mirë dhe me veten tonë duke bërë aktivitete të ndryshme. Këtë vit, si që thash dhe më para, morëm me shumë lloj aktivitetesh dhe nuk vurare ndonjë, si të them, humbje kohë, do të thënë humbje kohe. Për kundrazi, ishte një shfrytëzim kohe që na vleu shumë për të njohur dhe për të ndihmuar në të njëjtën kohë. Eda, e shikon si një gjë që të lë pas dore impenjimet e tua të ditës, apo për kundrazi, të nxit që ti mbarosh detyrimet e tua shpejt, që të merresh edhe me këto gjërat e tjera. Atëherë mendoj se dhe mbrojtja e mjedisit është një nga detyrimet e mia, detyrim që lind nga vetë unë dhe do të shuaja një mënyrë argëtimi, nuk e shoha as pak si një punë që duhet ta bëj. Mendoj se është ndjej, do më thënë, ta bëj këtë gjëtë. Është dhe i detyrimi yti, njësoj simsime, njësoj shkolla. Një diçka që mua mund të mbezdis, është një detyrim që më pëlqen ta bëj. Edhe me që ishim këtu tek, dhe se jemi në 10-12 minuta dhe fundit dhe duhet ti kemi këto minuta dhe për të dhënë ca mesazhe dhe për gjitha këto, e ne të po e thoja, shpesh herë nxisim për të bërë multitalentit kalamajt. Rëndësishme është që të rriten në mënyrë sportive, sepse ndonë aktivizmi, ndonë qik prakticitet, qik sportivitet, agresivitet, por që nuk do pasivitet. Pra ne po them që sporti është i gjë e mirë. Unë gjithë jetën jam rritë në kontakt me natyrën, me mjedisin, se i matë merte gjithmonë me ekspedita, dhe ajo e ka shtuar më shumë pasionin për mjedisin, por dhe sporti më kanë ndihmuar. Në rastet caktuar e kam parë veten duke drejtuar 300-400 ciklista me i megafon dorë, me i aparat, me i gjë, dhe aty duhet sportiviteti. Ose kur konfliktohesh me një shofer apo me i gjë që do të të shtypi një ore më parë, mirë është tjesh pak sportiv. Kështu që është rëndësishme që të kemi të dyja, dhe sportivitetin edhe dashurinë për natyrën që në vogli. Në atë njëjtën gjë po mundohem bëjmë me tim birë, të jetë sa më i shpejt në reflekse në trafikun e Tiranës për të mbijetuar, por mbi të gjitha edhe për t'i dalë Zot, si thua, një mbytje që na vjen nga njerëz papërgjeshëm, dhe e dyta dashurinë për natyrën dhe mjedisin duke e mbajtë gjithkohës me veten për ekspedita, gjatë verës në kampingun veror në Jalë aty, dhe e shoh që po ecën mirë. Në javën e kaluar ishte duke rregulluar futboll elektronikisht. Po, ajo është. Dita bëjnë golin elektronikisht, ama gjunjët nuk i mbajnë. Nëse do ecin në dy kate, ku diu në këmpë, mos i bëjnë me ashensor. Se di, e shikojnë barin, detin dhe lumin, përveç pjesës së pushimeve, në televizor. Sepse
edhe po kshu lulet, ndonjëherë kur i pyet ku pe këto që e vizatoj, kshu e pash televizor, thot, sepse rrallë i qëllon të shohin një lule për i përteti. Po dëgjoj, ajo nuk. Nëse ti nuk bën kilometra për ta çuar në një vend lule. Ai është dënim që ne i kemi imponuar brezave tashëm. Do në çdo lagje ka as ka 5 metra katror hapësir ku fëmijët luajnë dhe ajo hapësir nuk është e sigurt. Aty është vendosur tavolina, nuk e diun në cilën lagje banon. E imja ka tavolina qoftë sport. Pishi kafe, duhet paguash në lek, dhe siguri nuk ke, domethënë rrugët janë të ngushta, shpejtësia që ato makinat lëvizin në rrugë brenda lagjes është e egzageruar. Nuk ka, si thua, qendra komunitare apo hapësira publike sportive. Janë shumë të pakta ato, të gjitha do paguash. Private. Ja, të gjitha dim si është situata. Kështu në këtë aspekt duhet patjetër që, si thua, një pjesë e mirë e gjërave të zhvendosen jashtë Tiranës, sepse Tirana nuk ka më hapësira, nuk ka më parqe, nuk ka më hapësira gjelbërta, nuk ka më i vetmi park që ka ngel po rrezikohet. Kështu që duhet që të krijojmë edhe ajo kurora e kodrave e gjelbrimit u shkatrua, do në qofse më përpara mund gjiteshim të kodrat e liqine, tani dhe ajo është plot me vila, me pallate, me gjëra. Kështu që ka ngel dajti, dursi, deri diku dhe nuk është se dua ta bëj pesimiste, po realisht, po si tham stop tani, do shkatrohet dhe ai dajt. Dhe ai shkatrohet. Kështu që këtë aspekt, tash, ti rrisin fëmijët me një model që do donim në një farë mënyre të shifnim të komshiu, të shifnim të bashkëqytetarët e tjerë, do të përgjishëm dhe mbi gjitha fëmijë të aksionit, jo fëmijë qullashe, do në ata janë që do bëjnë ndryshimin. Elion, se ndërkohë që po flisnim për gjitha këto, kam një kuriozitet shumë të madh. Cilat janë njerëzit që e përqafojnë, të gjithë duan, po cilat janë ata që e mbështesin konkretisht? Sepse në tërë këto jetë të zhurmshme ku njeriu duhet të mbijetoj ekonomikisht njerë, së pari, duhet bëj 77 punë që t'ja dali muajit, kur vjen ai fëmia dhe ta shprehë dëshirën e vet që ka mbeti mbyll në kopësht, i mbyll te parku i lojrave, i mbyll atje, nuk e më nerva ta durosh atë sepse ke vajtur 18 orë në punë. Cilët janë njerëzit më të hapur që pavarësisht dinamikës, vështirësive të jetës, po okay, do të çojmë dhe do lëvizim, do ecim, do shohim, do bëjmë. Se kam idenë që edhe prindërve nuk vjet shumë fajn në kohrat që ne jetojmë. Pa dashur ti justifikoj ata. Brenda pyetjes faktikisht qëndronte edhe përgjigja, janë pikërisht individët të rinj dhe të vjetër që thon boll. Pra boll kemi pas të situatë, boll nuk ka më një lulishte, boll jam lodhur duke çuar fëmijën çdo një orë në një kafe tjetër sepse aty vetëm mund të gjej pak argëtim ai fëmijë. Janë pikërisht individët që u ka ardhur në majt hundës. Ata janë të parët që do japin shtysën që diçka të ndryshojë. Nuk duhet arritur aty, nuk duhet lozur bigjoz çdo gjë që edhe i fundit qytetar të thotë mjaft më, duhet nxitur si iniciativ nga ata, pra që tashmë e kanë parë realitetin si të zymt, le të themi atë që mund vendojnë shumë njerëz, edhe që duan ta ndryshojnë. Të mos i lëm të gjithë të arrijnë atë pikë, por të fillojmë të ndryshojmë më përpara. Përpara se situata të mos kthehet më, sepse shumë situata nuk kthehen më. Betonalizimi i Tiranës në përgjithësi është një situatë që nuk kthehet më, sepse nuk mund të shembësh shtëpi, të nxjerrësh njerëz për jashtë me pretendimin që do bësh një lulishtë ose një kopër, sepse nuk mund të pranohet kjo gjë. Por rregullimi i brendshëm i lagjeve, aty ku është asfalt i panevojshëm, të bëhet një park. Aty ku është një trotuar gjigant i cili nuk i shërben askujt. Aty mund të mbillet, aty 5 pllaka mund të shkulen edhe të vendoset një pemë. Mund të mendohet një pemë nuk do bëjë ndryshimi, po një pemë çdo 4 metra edhe mund të bëjë një ndryshim të konsiderueshëm për atë lagje, për atë hapësirë të vogël. Aq më tepër që siç e tham në fillim, nuk jemi duke folur sot për sot. Absolutisht, janë të gjitha iniciativat të cilat po nuk u mbështeten me kohën, edhe individët të cilët veprojnë në kohë, humbasin, zbehen, edhe nuk krijojnë atë impakt që është në idealin edhe në dëshirën e çdo kujt. Duhet ky ideal, kjo dëshirë të mbështetet me individ, por të mos arrijmë aty ku çdo individ të lodhet, sepse shpesh lodhja shoqërohet edhe me pasivizëm. Për fat keq, të shikosh një situatë të zymte dhe të mendosh që nuk ka zgjidhje, rrallë herë do marrësh armët, më thonë sa, për të ndryshuar diçka. Nuk duhet lënë që të arrijmë deri në atë pikë. Qoftë për trafikun, qoftë për energjinë elektrike, për cilën do temë, duhet vepruar pak më përpara. Ne gjithë kohës jemi, kur flasim për çështje të tilla,
ne lidhemi me shëndetin fizik, pra së mundet që mund të prodhojmë, ndot jam mjedisi pa pastër etj etj, tani më kujtoi Elio trafikun, po ndërkohë ne kemi harruar stresin psikologjik, librin e shtëpis që përdorim në makinë, gjithë shka që ne na streson dhe në fund të ditës, na gjen ca njerëz me një nivel dritërime dhe pa pikën më të vogël durimit. Vërtet është, ne shëndetit psikologjik. Unë ka rasë të qojmë gjithë plot me energji pozitive, lupi bicikletës, të semaforit tret, nuk jam i energjiku dhe busjeshur që isha në fillim. Në më sinqerisht, qovë nga sjellja, qovë nga burit, papushim, për i që i gjë, nga vetë qyteti është pak stresus, me ato ndërtesat e larta që nuk shef do të djel, nuk shef do të qjel, është bërë dhe edhe djeli dhe qjeli është bërë i gjë e rallë për të parë, dhe me thënë. Pastaj ato dënë gjithë... Në një vënd që ishtë me 220 ditë djel. Po. E vështirë të shje djeli. Djel, jo, unë realisht... Në një qjeli, të kemë në mëllë që kemë realisht, në në, po në mungon gjithmonë më shumë a i kontakti me njëri tjetrin, me njerëzit, u rrugët tani janë ekskluzivisht makinave, nuk kam më vënd për njerëzit. Jo vetëm për bicikletat, po asë këmsorët, asë nëna me karroca, në rrugët janë bërë si humnera ku mund të hash kokën nga momentin moment. E njëta gjë mund thuhet edhe për, si thua, ambientet rrotull shtëpis, ambientet rrotull punës, në më janë thjesht kafet ashti ku ullet, shkafeton me ndezni cigare. Vegeton me orë. Nuk kam atë, ne jemi rritë shkallëve të universitetit, aty të piramida, ulleshim me njëri tjetërin, bënim mua bet, pa shpenzuar para, ose... Në shion të shumë të tepër ashtu, edhe jashtë kur lëvizim i kemi parë ato parqe që janë qinerë më të preferuar e sësa kafenet. Do me të nda aty ritmi punës i ditës është më i madhë se këtu ndoshta, se njërzit, por prapë njërzit janë më të qetë, nuk kanë këtë aritmi, këtë stres, këtë angët që nga kryohet në këtu. Thash, që është më gjesë, njësësh me optimizëm, me një dëshirë pozitive dhe kur përfundon mas gjusë morën punë. Njëzit në gjitë e në dajt, është dita e dite lumëtur dhe dite e të mërshme për vetën e tyre, për ta, sepse është e lumëtur se janë aty ku janë, dhe është e të mërshme kër shohin se ku do këthehen pas pak. Mua më kap stresi kër në gjitë e ma tje. Ne si janë e për ka dy vite që me... Nuk më shkohet me në dajtë, vetëm se shohë ku jetë. Vetëm e bushtit, shkojmë, kemi njësën që është dite maleve të pastra, dhe pastrojmë të aracën e dajtë dhe marim edhe një pjesë alpinizmi që ndjitemi deri lartë, dhe është shumë ndjeshme që i koshtë si është Tirana. Për realisht, për dhe po themë, nuk më shkohet më, sepse shumë shpejt, kuptoj për pak sekonda se ku jetojmë, duke që më garo zjarë në Tiranë poshtë. Aje që doja të thoja në imi në situatë që është kështu është Tirana, kështu është vëndi jonë, ose kështu është ndërtuar të një, por ne duhet bëjmë diçka, ne duhet bëjmë diçka duke filluar që të përshtatemi me këtë ambjent që jemi, të jemi më misor me mjedisin, duke filluar që në që se përshmëm jetojmë në palat dhe nuk ka gjelbërim për rreth, atërë të gjelbërojmë balkonin tonë, të mbjellim lule, të fillojmë të ndajmë mbetjet, të fillojmë të përdorim bicikleta duke ecur, të fillojmë që nësë përdorim plastikën, të përdorim trastat, dhe më thonë, ne mund të bëjmë të qka, dhe më thonë, vetë të presim nga të tjere, duke... Por, ne duhet të përshtatemi dhe të kërkojmë që dhe qeveria ose pushtetit vendor të nga përshtatet standardet që ne kërkojmë. Po, ta e kryoj, s'duam faret në përshtatet, ta e kryoj, se e ka detyrim të ta e kryoj. Por, dhe ne duhet bëjmë tonën. Edhe ne duhet bëjmë tonën. Fillimi të ndryshën nga vetja, quna dhe goca, quni dhe goca, do një të thonin dhe një gjithë të fundit, sepse ne duhet të mbyllim dhe një. Unë do të thëmë diçka që ma shumë t'i kushtëm vëmeni me disis a politikës, edhe televizionet duhet kjenë edhe në emision për mjedisin, jo vetëm për politikë. Angela? Unë do doja që të mbajmë pasë mjedisin dhe të pësu shumë për ta. Doja të shtoja diçka, më datë 27 muajt për ardhës, kur ishim të Betonalia, të gjithë bashku, po mundoheshim të mblidhim një grup të rinjsh për pedalimin me bicikletat e ekovolesit. Dhe vurare që një në 10 veta mund që të ishin të gatshëm që të vinin, dhe ju në zirë një justifikime, unë nuk kam kohë, e kam lunë për kafe, dhe thosha, po mirë, mirë dhe shokët e tu, që të lunë të akim. Po, doja të thoja që janë shumë të pak të njerëzit që bëhen të gatshëm për të bashkangjitur këtyre aktiviteteve dhe doja të thoja që
besoj se kemi akoma shpresa për ta bërë akoma më të madhe në Shqipëri dhe për të mbledhur akoma dhe më shumë persona për të ndihmuar. Shpërndaj një fjalë, share, se e përdorni Facebook-un, Eda. Atëherë mendoj se marrëdhëniet me mjedisin janë reciproke, mjedisin na jep dhe duhet t'i japim. Ky është mesazhi. Faleminderit shumë. Do ta mbyll kështu sot, se zakonisht e mbyllim më të rriturit, sot po e mbyll kështu sepse në fund fundit qëllimi ynë është që këtyre nismave t'i bashkohen më shumë si ata. Ju falenderoj të tetëve që ishët në këtë studio, ju uroj të gjithë natën e mirë dhe ju kujtoj, do të shihemi sërish nesër mbrëmje. Mirupafshim.